filloj punë, le të mbyllet atë. Ne po kërkojmë edhe ato që na takojnë me gjyq, lekët e prapa mbetur. Kemë menduar të kalojmë në 7 vjetë të përgjithë. Ne do t'je vetëm qëka lekët në mrapa. Aji është një drejtor si ta që ndrojshë i vite që në kastrinë, vite mika, ati kush tjetër dhe ndrojshë një 6 mojë. Kun mojë tjetër? Kemi tupe, do t'alim prapë në greve. U mendoj se kjo është një zë. Удали. Удали.